ishte me leje, kemi 15.000 armë që janë në dispozicion të duarve. Sot që flasim, 15.000 armë. Janë në duar të qytetarve. Janë armë gjahu apo dhe armë personale? Armë gjahu, vetëm armë gjahu po flasim. Pas të armë personale është regjistër tjetër dhe janë një sasi më e vogël, por ka edhe nga ato që janë... Që ndodhë? Armët e gjahut kryesisht mbahen nga moshat e treta, sepse ato janë pasionant edhe nga gjuetia. Pra, pjesa dërmuese e këtyre armëve i përkasin moshës mbi 55 vjeç, 60 vjeç edhe deri në 70-75 e përtej. Pse? Ku është problemi? Problemi është këtu. Kemi gati 10 vjeç që po bëjnë një bllokim të gjuetisë në Shqipëri. Dhe praktikisht të gjitha këto armë nuk mund... Dhe shtyhet çdo vit. Po, dhe shtyhet dhe nuk po përdoren. Për të mbajtjen e armës, her pas here, pas disa vitesh, ai që posëdon një armë, do të shkojë të bëjë kontrole dhe do të dorëzojë dokumentacion çdo 5 vite me qëllim që e ruan aftësinë për përdorimin e armës zjarre dhe nga ana e shëndetit mendor nuk ka asnjë problem. Këto kontroll dokumentacioni lënë për dëshiruar nga institucionet shqiptare nuk kontrollohen dhe nuk thirren qytetarët rregullisht për t'i marrë këto deklarime. Dhe po çikosh vrasjet që janë bërë me armë zjarri, janë nga pakujdesia dhe nga problemet e shëndetit mendor. Unë mendoj që vrasja e 82 vjeçare që ose plagosja e vajzës pastaj vetes ka patur probleme të shëndetit mendor. Por dikur ai ka patur një armë dhe ka qenë në rregull në këto probleme. Por shtyrja e fatëve, mbajtja pa kontrolluar, ai ka qenë 70 vjeç kur ka marrë armën me leje, kur ka marrë leje në armë. Kurse sot është 82 vjeç. Nuk i nështrua asi kontroli, kështu që bëhet kthehet në rrezik për familjen, për jetën e tij dhe për këmshin. Se Alan dhe Enrikut fjallën për gjys. Enrik, të shqetsojnë 15.000 armë gjahut të cilat janë me leje në Shqipëri? Në fakt, të paktën në kohën që ne jemi tani që kemi një moratorium, mendoj që deri sa të mund të hapet një ligj për gjahun, armë duhet jenë në kontrol të paktën në të gjahut, sepse ajo që thashe dhe pak bardhe që ta edhe qëtate dhe ju në studio, janë kryesisht armë që mbahen nga moshat të treta. Që do të thotë që janë armë të cilat mbahen nga 82 vjeqarë, nga 85 vjeqarë, 90 vjeqarë, dhe duhet të ketë një kontrol periodik, sepse kryesisht armët e gjallë për shumëm nuk kanë pasur në një interes, nuk ka pas në një interesim shumë të matë për to. Mere ja jo leja që është në një farë mënyrë në thonjza për të gjithë jetën, dhe pas kontrolet kanë qenë shumë të pak. Armë gjau tani klasifikohet edhe shotgani, sepse ka në të njëjtën lloj fisheku, dhe këtë ajo që është problematike dhe në ngjarjet me armë gjau, duhet të them që janë më të në ngjarje ose ngoditje, janë më të rrezikshme se sa armët normale, e jo se ato nuk rastin se dhe ato kanë rrezikshmërinë të lartë, por sepse goditja e tyre, siç ishte edhe në rastin e Lushnjës për shembull, duke qenë që bëhet edhe shpërndarja e saçmave në mënyrë të sidomos në goditjet nga afër, i rreziku për të mund të them për të marrë jetën dikujt është akoma më shumë i madh, sepse për shembull në rastin e Lushnjës, 40 vjeçaria që është plagosur dhe është në gjendje të rënd, ka dëmtime në disa pjesë të trupit, domethënë ka në mushkëri, ka sepse saçmet janë përhapur. Po ashtu edhe goditja ka qenë fatale edhe për atë që u vetë vra në fjerë, në zonën e fjerit.